Një burrë duhet të ketë kontroll. Kontroll mbi mendimet e tij. Kontroll mbi çfarë? Kontroll mbi jetën e tij. Askush nuk të tregon. Çfarë ndodh kur mendja jote ndalon së dëgjuari? Kur mendimet nuk ndalen, ato shumohen. Një bëhet 10, 10 bëhet mijëra. Dhe papritmas, ti nuk mendon, por mbytesh në mendime, overthinking çdo gjë, duke luftuar beteja që nuk ekzistojnë, por ndihen reale. Ti përpiqesh të qëndrosh i fortë, sepse kjo është ajo që bën një burrë, apo jo? Armiku i vërtetë je ti, por fuqia nuk do të thotë asgjë. Dhe pjesa më e keqe është se nuk ndalon kurrë, kur fle, kur merr frymë.